Dhjetra nxënës të shkollës mesme Gjergj Kastrioti në Durrës kanë organizuar një panajir me produkte ushqimore, të cilat i kanë shitur me çmime modeste nxënësve. Një nisëm kjo e cila vlen shumë për t'u përgëzuar. Nxënësit kanë sjellë në këtë panajir gatime tradicionale të trevave të ndryshme të Shqipërisë. Ata jo vetëm kanë promovuar gatimet e tyre, por edhe i kanë shitur ato dhe me të ardhurat e mbledhura kanë vendosur të kontribuojnë në shtimin e hapësirave të gjelbërta në shkollën ku ata mësojnë. Nxënësit shprehen se nisma të tilla janë mjaft të dobishme pasi përmirësojnë cilësinë e jetës për të gjithë bashkëmoshatarët e tyre që frekuentojnë këtë gjimnaz. Po, kemi menduar që të ketë më shumë lëshmëri ushqimesh këtë vit, duke filluar nga ëmbëlsira deri tek të kripurat dhe shumica janë tradicionale. Kemi krepat, pet misri ose pispili, revanie nga ëmbëlsirat, kemi përgatitur dhe lazanja, byrek, kek të ndryshme dhe gjithashtu kemi mënduar dhe për dekorin ta dekorojmë me disa fruta të ndryshme. Gatimi imi ishte peta e misrit, duke qenë se është një gatim tradicional nga origjina ime, është e përbërë nga mjell misri, qep, janë të përzira bashkë me pak qumësh, dhe pastaj është bërë një mas, kam shtruar në tavë dhe është futur e shpjekur. Kjo tavolinë kryesisht është bërë me frytat e detit, do më thënë duke qenë se jemi dhe në qytetin e Durrësit. Kjo nismë e ndërmar nga vetë nxënësit ka për qëllim vazhdimin e një tradite panajiresh edhe në Durrës në kuadër të stinës së pranverës. Ndërkohë në përmjet këti panajiri të përvitshëm, tashmë nxënësit jo vetëm ndërgjegjësohen për mirëmbajtjen e mjedisit, duke investuar në mbjelljen e sa më shumë pemëve, por mësojnë edhe si të gatuajnë gatime tradicionale shqiptare.